Shkrimtari Vladimir Muça bën pjesë në krijuesit dorësak të ditëve tona më të promovuar, pasi ndër vite ka botuar rreth 13 libra, si dhe është njohur për botimet e tij të shumta në gjiri letrare të ndryshme, prozë, poezi e tjerë. Këtë radhë vjen para lexuesve të tij me 2 libra të rinj, me së cilëve një me kritika letrare, të cilat janë fruti studimeve dhe hulumtimeve 10 vjeçare të tij. Në takimin organizuar në bashkëpunim nga klubi shkrimtarëve Dursak me bibliotekën publike të qytetit, kanë marrë pjesë shumë intelektualë të njohur, të cilët kanë vlerësuar nëpërmjet referateve, rezumeve dhe kumtesave, rrisit që ka sjellë letërsi puna krijuese e Vladimir Muças. Lidhur me promovimin e këtyre librave, autori shpreh se ato janë kuriozim i një pune shumë vjeçare të tij. Ne sot organizojmë prezantimin e librit tim të një pune 10 vjeçare, që përmbledhën në vetvete letërsinë shqiptare brenda 30 vjetëve. Jam munduar që me këtë kupton të ndihmoj sa më pak kupton të ndihmoj edhe unë në institucionalizimin e kritikës shqiptare, e mungesa e cila ka bërë kupton që në tërësi kupton në prurje të letërsisë kupton të mos jenë ato që dëshirojmë ne vet, po të ketë edhe prurje kupton jo të niveleve të artistike. Një, gjithashtu, këton në këtë libër, që i përmbledhë ndarë në 4 kapitur për romanin bashkohor, për tregimet, prozën e shkurë dhe tregimtare bashkohore, poezin po ashtu, temat në cilët unë trajtoj, këton, janë të zgjoj qikë në kujtesën e lexuesve, ato krijues që janë larg klientelizmit. Poeti Dursak Agim Bajrami ka vlerësuar shumë krijimtarinë letrare të Muças, përvojën njësore dhe vullnetin e tij për të sjellë ndërt personazhe të spikatura, poezi të bukura dhe mendime novatore për kritikën letrare. Libri me kritika i Vladimirit rrok një numër të madh autorësh, nga më të dalluarit si Mojkon Zeqo dhe Suleiman Mato edhe deri tek më të rinjt. Ladi është një vëzhgues i hollë dhe një dashamirës i dalluar i letrave tona. Në përmjet tyre, Ladi jo vetëm evidenton emra, por shtron edhe një sërë problematikash që i dalin letërsi son drejt për sosmonisë saj. Vladimir Muça ka në proces krijues dhe 2 libra të tjerë që lexuesi pret të marrë së shpejti në dorë.